Adoleshenca tashmë zjat nga mosha 10 deri në 24 vjeç, në vend të 14 deri në 19 vjeç, që ishte përcaktuese më parë, të paktën kështu thon shkencëtarët në një nga artikujt e publikuara në Daily Mail. Kjo sipas tyre ndodh për shkak se mijëvjeçarët po shtojnë gjithnjë më shumë përgjegjësitë e të rriturve. Përparimet në shëndetin edhe në mënyrën e të ushqyerit nënkuptojnë fillimin e pubertetit, mesatarisht në moshën e 10 vjeçare. Studiuesit pohojnë se përkufizimi tradicional i adoleshencës është tashmë tepër kufizues. Tradicionalisht është menduar se adoleshenca zjaste nga mosha 14 deri në 19 vjeç, por shkencëtarët tashmë pretendojnë se ky përkufizim është kufizues. Ulëmtuesit në spitalin e fëmijëve në Melbourne, Australi, thonë se shumë po zgjedhin për të vënuar përgjegjësitë e moshës madhore. Ne duhet të zgjerojmë përkufizimin e adoleshencës nga 10 deri në 24 vjeç për të siguruar që të rinjtë të marrin mbështetje nga politikat sociale. Profesor Susan Sawyer, drejtori i qendrës së Spitalit Melbourne për shëndetin e adoleshentëve, tha: "Një përkufizim i zgjeruar dhe më gjithëpërfshirës i adoleshencës është thelbësor për hartimin e duhur të ligjeve, politikave sociale dhe sistemeve të shërbimit. Mosha 10 deri në 24 vjeç është një përshtatje më e mirë me zhvillimin e adoleshentëve në ditët tona." Në vitin 1972, mosha mesatare për të rriturit britanik për të martuar ishte 25 vjeç për burrat dhe 23 vjeç për gratë, sipas zyrës për statistikat kombëtare. Sot të rriturit britanik mesatarisht martohen 8 vjet më të rritur. Pra, 32 vjeç për meshkujt edhe 30 vjeç për femrat, tregojnë shifrat. Argumentet biologjike për arsyen pse përkufizimi i adoleshencës duhet të shtrihet përfshin arsyen se truri vazhdon të piqet në moshën 20 vjeçare. Bazuar te ky studim i fundit, na ka lindur nevoja dhe ideja për të realizuar këtë temë mbi adoleshencën. Ajo çka ne kuptuam nga ky insert i përgatitur nga Elda Lame ishte që shtyhet mosha adoleshencës. Krahas problematikave që shoqërojnë këtë moshë shumë delikate, ditët e sotme, ne do të sqarojmë dhe do të tregojmë për ju disa këshilla se si ju duhet të komunikoni me një fëmijë adoleshent. Si gjithmonë, i njohur për kontributin e vet për problemet e ndryshme sociale dhe autori mbi 20 librave, profesor Gëzim Tushi, do të na trajtojë më së miri këtë temë. Mirë se erdhët, profesor. Kënaqësi që ju kam në studio. Bashkëngjitur me insertin, kemi dhe një material të cilin do ta ndajmë në disa pjesë, përpara se të kalojmë aty kemi komunikimin e një nëne me adoleshenten, me vajzën e saj adoleshente për të kuptuar më së miri se çfarë ndodh në këtë marrëdhënie. Gjithsesi, ju e ndoqët insertin. Pse është dashur të shtyhet mosha adoleshencës? Dhe realisht edhe në fundin tonë është koncept? Debatet psikosociale për një përkufizim sa më të saktë të moshës së adoleshencës kanë qenë vazhdimisht tradicionalisht në tërë historinë e njerëzimit. Sepse kjo është një moshë delikate, është një kapërxyll moshor midis fëminis dhe rinis, është mosha ku ndodhin disa kontradikta të brendshme, siç janë pjekuria fizike më e shpejt, pjekuria seksuale më e shpejt dhe vonimi në pjekurinë mendore, që studimi i Universitetit Melbourne thotë që arrihet në moshën 20 vjeç. Është një moshë e rebelimit, sepse ka një kontradikt të thellë, është një kontradikt ontologjike, do ta quaja unë, midis pjekurisë miqtore dhe një lloj vonese të themi intelektuale që është karakteristike në këtë moshë. Është mosha ku fillojnë të shfaqen shumë vetëpëlqime, është mosha e narcizmit, është mosha ku ai fillon të ndjen veten të madh adoleshenti, është mosha që reagon ndaj autoriteteve të jashtme, është mosha e kontradiktave të thella që krijohen midis adoleshentit dhe prindit në familje, midis adoleshentit dhe mësuesit në shkollë. Në një farë mënyrë është mosha kur këto dy figura që kërkojnë një lloj disiplinimi për të cilin do flasim, sepse ka dhe ajo artin e vet të disiplinimit të adoleshentit dhe të ndërtimit të marrëdhënieve me këtë adoleshentin rebel, që është i rrezikshëm, po është dhe i rrezikuar. Pra duhet ta shikojmë nga dy aspekte, krijohen si thua kontradikta dhe po të vini re, familja dhe shkolla janë vatra të konflikteve permanente midis adoleshentëve,
rebel dhe mësuesit dhe prindit që kërkojnë. Dhe sa mirë luajnë këtë rol përsëri duhet diskutuar. Sigurisht, arti i prindërimit në familje me adoleshentët dhe arti i komunikimit me adoleshentët në shkollë janë dy parametra shumë të rëndësishëm në qoftë se do të luash rolin e edukatorit në shkollë dhe rolin e edukatorit në familje. Prandaj problemi i adoleshencës gjithmonë ka qenë një problem që nuk ka gjetur zgjidhje dhe është vështirë që të japësh një zgjidhje definitive. Profesor, a jeni dakord me mua që dikur ka qenë një kalim më i butë nga mosha e fëmirisë në moshën e rritur, pa ato trazirat, pa ndonjë trazir të madhe, kaq problematike, emocionale, psikologjike. Si ka mundësi? Më përpara adoleshentët besoj nuk i kishin këto pyetjet, kush jam unë, çfarë dua unë të bëj në këtë jetë. Adoleshentët nuk janë bij të prindërve të tyre, por janë bij të kohës, janë të epokës. Dhe çdo epokë ka adoleshentët e saj. Kufit e adoleshencës, trajtimi i adoleshencës është i lidhur me kornizën morale, me kornizën konceptuale, me kornizën politike, me funksionimin e institucioneve të disiplinës, siç ka qenë familja autoritariste, ku autoriteti prindërve ka qenë i padiskutueshëm ndaj adoleshentëve, apo autoriteti mësuesve në shkollë ka qenë i shenjtë përballë adoleshentëve. Kështu që ngjan sikur ai kalimi i butë nga mosha fëminore në adoleshencë dhe pastaj në rini, në epokat në të cilat ka pushteti disiplinës të institucioneve ka qenë shumë i fortë, pushteti i politikës ka qenë më i fortë, shoqëria ka qenë më tradicionale dhe shoqëritë tradicionale janë munduar ta disiplinojnë me forcë adoleshentin. Pra jo se ai adoleshenti ka qenë më i bindur, por mjetet e jashtme, imponuese, restriktive ndaj tyre kanë qenë shumë të forta dhe në një farë mënyrë ajo periudhë e adoleshencës kemi pasur atë adoleshentin e squllur, atë konformistin, frikacakun, pastaj gënjeshtarin, mos kujtoni sepse ka ca njerëz që në mënyrë të gabuar thonë që adoleshentët e asaj kohe, kur kemi qenë ne, kanë qenë të mrekullueshëm, jo, nuk kanë qenë adoleshentët, ata janë. Sigurisht. Po, këto dy institucione të tjera. Materia e tyre nuk është e njëjtë. Pra, nuk shikoni sot çfarë po themi. Po ulet mosha e pubertetit, ka vaj 10 vjeç, atëre 14 dhe pa le të vinte pjekuria të themi. Çfarë ka detyruar studiuesit që ta shtyjnë moshën e adoleshencës 10 me 24 vjeç? Këtë problem e kanë amerikanët dhe në përgjithësi vendet anglosaksone, në të cilat ka një lloj tjetër koncepti për adoleshentët. Rritja ose tentativa për të rritur kufit e adoleshencës, sidomos kufit e sipërm, në Europë vazhdon të jetë periudha e fëministë konsiderohet mosha deri në 18 vjeç dhe kufit e adoleshencës janë nga 14 deri në 18. Pra kjo është mosha adoleshencës? Kjo është mosha adoleshencës. Tani po përpiqen ta urin dhe kufirin e poshtëm në 10 vjeç dhe nisen me proceset biologjike që kanë filluar të akselerohen, pra vjen pjekuria seksuale qoftë femrat, qoftë tek meshkujt shumë më shpejt dhe për këtë ne jemi të ndërgjegjshëm. Shikoni sot vajzat e moshës 10 vjeçare, djemtë e moshës janë mërësisht të zhvilluar. Është zhvillimi hormonal. Hormonal, pjekuria seksuale, në një farë mënyrë kjo është mosha që një pjesë fillojnë dhe aktivitetin për fat keq seksual të tyre dhe deri në moshën 18 vjeç. Kufijt europian vazhdojnë të jenë këtu. Konventa europiane për të drejtat e fëmijëve konsideron fëmijë përfshirë dhe adoleshencën, kufit 18. Amerikanët, që kur kam ja marrur me studimet e para për këtë fush, ishin të parë që e shtynë në moshën 21 vjeç. Justifikimet e studiuzve amerikanë, të shkollës amerikane, të pedagogjisë amerikane, janë pikërisht synojnë që të rrisin përgjegjësinë prindërore dhe përgjegjësinë e institucioneve ndaj adoleshentëve. Për shkak se studimet treguan që adoleshentët po bëheshin më shumë rebel, po rritej kriminaliteti, po degeneronte seksualiteti etj. Dhe ideja është që deri në kufit e adoleshencës është përgjegjësia prindërore. Deri në kufit pastaj është i lirë të jetoj dhe më vete. Dhe më vete dhe prindrit largohen nga kjo përgjegjësi. Dhe pastaj prindrit fillojnë të kërkojnë përgjegjësit për anomalitë e fëmijëve të tyre, ja kërkojnë shoqërisë, ja kërkojnë shkollës, ajo prirje që ndihet dhe tek ne, që prindrit 1-2 dhe kanë probleme me shkollën, shkolla s'po bën gjë dhe harrojnë që nuk po bëjnë prindërimin e familje. Ku gabojnë familjet, prindrit shqiptarë në raport në marrëdhënien dhe komunikimin e tyre me adoleshentët? Ju e përkufizuat konceptin bashkëkor të personalitetit dhe adoleshentit të sotëm, që është rebel, ka ato konfliktet e veta emocionale. Nuk e do disiplinën, nuk e do autoritetet e tjera, autoritetet e jashtme nuk i ka qef hiç. Të rriturit për to janë shpëtuesit e botës, të janë kritikët e botës. Më thonë, ka një koncept të ndryshëm. Më thoni, ku gabojmë? Shikon, familja është një institucion i cili ka përgjegjësinë e madhe të krijimit të konflikteve midis prindërve dhe adoleshentëve.
Unë së pari do të kërkoja përgjegjësinë tek prindrit. Prindrit që duan të prinderojnë dhe që të realizojnë artin e prinderimit me adoleshentët, duhet kuptojnë së pari që adoleshentët e sotshëm nuk janë të barabartë me ata kur kanë qenë adoleshentë. Sepse ky është gabimi i parë që i krahasojnë. Gabimi i parë i yni si prindër është që çfarë janë këta adoleshentë, po ne kur ishim atëherë ngriheshim në këmbë, kur vinte babai, ngriheshim në këmbë, kur vinte miku, iknim në dhomën. Ora për në gjumë shkonin për të fjetur gjumë. Po sigurisht ishte një edukat tjetër, një kohë tjetër dhe ishin marrëdhënie krejt të tjera. Në një farë mënyrë familja autoritariste shqiptare e kishte të pacënuar autoritetin e prindërve dhe fëmijët përballë prindërve ishin hiç nul, pa përfillshëm. Pra nuk respektoi as personalitetin e tyre, as kërkesat e tyre. Në një farë mënyrë fëmijët ishin të squllët, pelte, pa të drejtë për të menduar sepse prindi për ta ishte gjeniu. Me shumë dëshira të fshehta, nuk i shprehnin dot. Sigurisht, sot krijohen kontradikta të prindërimit për arsye sepse njerëzit nuk marrin në konsiderat ndryshimet që po kanë ndodhur me adoleshentët. Dhe ndryshimet janë biologjike, janë sociale, ajo që thash, fëmijët e sotshëm më shumë se janë bij të prindërve të tyre, janë bij të kohës. E ka gabima i prind që mendon që unë fëmijën time do ta mbyll në këtë kafazin e hekur të familjes dhe do të injektoj një edukat. Kjo është e para. E dyta, prindrit sot nuk din të komunikojnë me adoleshentët dhe një nga konfliktet e mëdha është mungesa e komunikimit me ta. Adoleshentët nuk shtypen. Duhet i kemi shok adoleshentët, i kemi miq apo duhet të kemi dhe një lloj autoriteti? Mos të spekuloj me këtë se ka një kjo idea që ne i trajtojmë si shok, më duket një ide pak spekulative. Jo, të dish do të vësh një raport të caktuar midis lirisë dhe autoritetit prindëror. Pra, në një farë mënyrë, po ky autoritet nuk krijohet vetëm me fjalë në mënyrë verbale, sepse në fundit ajo kështjella edukative që ti ndërton në familje, nëse nuk e ndërton me rrënjë të forta dhe nëse nuk e ka stofin e shëndetshëm edukativ, ajo është e rrëzuar sapo të dalë fëmia jashtë, sepse ato që i thua ti, dhe ky është një problem i madh me adoleshentët, që kornizat edukative që ndërtohen në familje rrëzohen sapo ata dalin në jetën e përditshme, ku përplasen me modelet të tjera, me shembuj të tjerë. Ti mund ta ndërtosh dhe pastaj të shoqëria dhe mund ta ndërtosh dhe ajo del një nul pastaj perfekt. Kemi marrë një komunikim të një nëne me vajzën e saj adoleshente. Është Nisida dhe Wendy në komunikimin e tyre për ne, në mënyrë që ne të kuptojmë sa e vështirë është të rritësh një adoleshente në ditët e sotme, aq më tepër, kur ky komunikim, si kundër ju e thatë, mund edhe të bjerë poshtë për shkak të mjedisit të jashtëm. Këtë material ose këtë komunikim bashkë bisedim në nebi, ne kemi ndarë në disa pjesë që të kuptojmë dhe të japim interpretimin tuaj. Ndjekim pjesën e parë, Nisida dhe Wendy. Wendy, si kalove sot në shkollë? Unë kalova shumë mirë sot në shkollë. Wendy, sa vjeç je ti? Unë jam 12 vjeç dhe studion në shkollën Hasan Tasim. Me mamën duket që ke marrëdhënie shumë të mira. Unë kam shumë marrëdhënie të mira me mamën time dhe e kam si shoqen time. Të rrisësh një fëmijë adoleshent në kohë që jetojmë jo vetëm por edhe për kërkesat që ata kanë të vazhdueshme. Si e percepton ti këtë marrëdhënie që ke me vajzën? Unë i përkushtohem në çdo sekond asaj. Ndoshta jam dhe ndonjë çik mamë e rrept në shumë raste, por preferoj më mirë kështu sesa ta lë vajzën time të lirë. Dua të jem aty afër asaj, ta shikoj me sytë e mi. Edhe në shkollë kur e çoj, do e shoh derisa të futet tek dera e shkollës. A është kjo bezdisëse për ty, Wendy? Atëherë, për mua nuk është e bezdishme sepse e kuptoj që mami im shqetësohet për mua dhe do të mirën time. Po ndonjëherë ti do dalësh edhe me shoqet pa lejen e mamit. Ndodh kjo? Pa lejen e mamit jo, por në qoftë se unë marr lejen e mamit dhe mami thot po, ju mund të dilni me shoqet, atëherë jam shumë e kënaqur sepse mami më plotësoi dëshirën. Ndodh kjo shpesh? Jo, nuk ndodh shpesh. Pikërisht aty ku ne cekëm dhe bisedën, Wendy e cilësonte, konsideronte Nisidën shoqe, ndërsa Nisida e shoqëroj kudo, jam pak autoritare, ndjek kudo, gjithmonë me lejen e saj. A duhet të shoqërojmë adoleshentët deri tek dera e shkollës? Do të jemi kaq të dhënë, kaq të fiksuar, le të themi pas çdo aktiviteti ditor të tyre? E para një më pëlqeu shumë ky kordoni edukativ i komunikimit nën dhe bi, që është shumë i rëndësishëm dhe është një farë arti, është shumë i rëndësishëm dhe kemi nevojë ta perfeksionojmë këtë
si që dëgjuam aty me zonjushën e vogël dhe me mamane saj, si motra njani, dhe mirë, ai kordoni biologjik pastaj që janë të ngjashme, ka të bëjë dhe me mirë që njën e sotshme të fëmijëve të sotshme. Problemi është që me adoleshentët duhet komunikuar për të ndërtuar një sistem marrëveshje prind-fëmijë. Në qoftë se nuk ka një sistem funksionues, ose në qoftë se ky sistem është i bazuar në një disiplinë të hekur, të rrep, totalitariste, autoritare, frenuese, penguese për adoleshentin, kjo është improduktive, është e dëmshme, është katastrofike. E kanë gabim ata që mendojnë që adoleshentin mund ta nënshtrojnë me forcë nëpërmjet të ndaluarës, nëpërmjet të refuzuarës etj. Jo. Arti i prindit është që me fëmijën të realizojë vendosjen e një kufiri midis asaj që lejohet dhe asaj që ndalohet. Me gjithë autoritetin që vetë Nisida i kishte dhënë Uendi, dhe ajo e konsideronte prapë si shoqe. Kjo është një gjë shumë e mirë. Kjo është një gjë shumë, por krijimi si shoqe nuk do të thotë që janë të barabartë. Dhe këtu duhet dalë tek një mentalitet që qarkullon në shoqërinë e sotshme liberale. Unë jam i prirur për liberalizmin, por nuk mund të them që, domethënë, unë e trajtoj si shoqe, domethënë unë e trajtoj në mënyrë të barabartë. Jo, nuk janë të barabartë. Një adoleshente 12 vjeçe e barabartë me maman e saj që është 30 ca vjeçe. Jo, nëse kjo është mungesë e përgjegjësisë prindërore. Dhe ky abuzim po je pasoja shumë të mëdha. Shumë prindër të sotshëm mendojnë që edukimi mund të bëhet vetvetiu, edukimi mund të bëhet nga shembulli ca të tjerë mendojnë që unë ja plotësoj të gjitha kushtet etj. Jo, nuk është kjo, nuk është ana materiale. Kushteve nuk është zgjidhje për as liberalizmi in extremis, domethënë lëshimi i përgjegjësive të prindërimit se ajo është vajzë e rritur, djali i rritur, tashti është adoleshent, ka qëllimet e tija, synimet e tija. Jo, një fëmijë të kësaj moshe, prandaj po e shtyn amerikanët që po e bëjnë 24 vjeç adoleshencën, sepse krahas autonomisë që u duhet lënë, e dozuar natyrisht, jo e shturur krejt, ka nevojë të ndërtohen disa koncepte. Arti, suksesi i prindërimit është në qoftë se në këtë sistemin komunikativ prind-fëmijë arrin të merresh vesh me sy, me mend me adoleshentin, që ai ta di çfarë lejohet dhe çfarë ndalohet. Ky është pjesa kulturore dhe pjesa morale ose ai që them stofi edukativ i familjes. Po funksionoi kjo. Po që se kjo paradigma në moshën e hershme besoj. Natyrisht, kjo është nuk bëhet menjëherë. Në qoftë se ty adoleshenti të del nga dora, deformohet si rezultat indikacioneve të jashtme, i goditjeve anti-edukative të kulturës së rrugës, apo të ambienteve të tjera ku ai deformohet, ti nuk e ç'ti bësh më pasi ai deformohet plotësisht. Nuk kthehet më. Prandaj është them që do shumë kujdes arti i prindërimit me adoleshentët. Qartë. Ndjekim momentin e dytë të komunikimit në mbi. Unë kam qenë 22 vjeç, kur kam lindur Wendin. Isha e lumtur, por më e lumtur jam tani që e kam Wendin si shoqe. Gjithkohës jemi bashkë. Në çdo moment dalim bashkë, çdo dhe festa, gjëra që kemi i kalojmë bashkë. Në fakt, kështu duhet jetë? A duhet jeni juve më pak ndikuese tek vajza juaj? Por mua është akoma e vogël. Unë as telefonin, as çdo gjë, domethënë është e kufizuar për momentin tek Wendi. I kam thënë ndoshta në moshën 15-16 vjeç mund të ketë një liri pak, një ndryshim pak. Unë mendoj si mamaja ime shqetësohet për mua sepse do të mirën time, pra do që unë të jem e rregullt, korrekte dhe të jem e sigurt. Ç'mund të themi për moshën tani? E nisëm me 22 vjeç ka qenë Nisida kur ka lindur Wendin. Mamaja pas ka qenë adoleshente sipas për kufizimit amerikan kur është bërë nën. Ka rëndësi mosha, kemi diferenca e madhe moshë për komunikimin që do të kesh? Në fakt kaq edhe gruaja ime, Ariana kaq ka lindur djalin në këtë moshë 22 vjeçare dhe tani djali. Që në atë kohë quheshe e rritur apo jo? Quheshe e rritur atëherë. Po, nuk ishte probleme as me ligjin as me këto. Në moshën 22 vjeçare nuk ishte probleme. Po, megjithatë, në sistemin e komunikimit me fëmijën, kjo mosha favorizon sigurisht, kur diferencat janë më të ngushta, edhe sistemi i komunikimit dhe i marrëveshjes bir, nën apo baba, sepse në këtë rast kemi nënën dhe po flasim për nënin, arti të cilës është dhe përgjegjësitë të cilës janë zakonisht mëdha, nuk është fjala se është familja patriarkale, por nëna se çka dhe një instinkt biologjik që e ka të falur nga natyra që ditë komunikojë më mirë shme e dashur në edukimin e fëmijëve. Po kjo nuk do të thotë që
të ndërtojmë një familje që prindrit meshkuj të mos kenë përgjegjësi siç po ndodh të tillë. Tani problemi është vajza dallohen dy gjëra. Meraku i metikuloz i mamas për ta administruar procesin e rritjes së vajzës të adoleshencës, i cili është një proces delikat, kompleks, me shumë gjëra, me ndryshime, po jo vetëm me ndryshime biologjike, me ndryshime të seksualitetit, të sa janë disa probleme të cilat duhen perceptuar, të cilat duhen shpjeguar adoleshentëve. Janë procese që ndodhin, sjellin tronditje të mëdha, çfarë ka ndodhur. Kështu që është e rëndësishme në këtë rast edhe ta monitorosh. Megjithë kam përshtypjen që në këtë rast u duks njëra anë që mamaja e shoqëroj kudo, e bëj kudo, jemi bashkë, kemi shoqe, komunikojmë. Sigurisht kjo anë është gjë e mirë, por krahas asaj duhet gradualisht ta mësojmë të japim dhe një lloj pavarësie, me doza, një lloj autonomie, sepse në fundit ne nuk mund ta mbajmë vajzën ose djalin në kullën e filldisht ose në provetën edukative tonën, duke e parë ditë për ditë si rritet e tjera, se një ditë do çajet e proveta dhe ai kur të dali me këtë sistem edukimi të mbyllur, të kontrolluar, të monitoruar, pse jo dhe dogmatik, në jetën e përditshme mund të ketë probleme. Profesor, mund të bëj një pyetje, cila është mosha ideale për të sjellë në jetë një fëmijë, nga ana nënës qoftë dhe në raportin që do kesh më vonë? Tani, Dhe studimi thoshte që edhe shtyrja e martesës dhe moshës për të sigurisht, ajo ka të bëjë me faktor social shtyrja e moshës, fakti që kudo, edhe tek ne, për shembull, bie fjala vajza 30 vjeçë sot tani janë krejtësisht normale dhe me sa kam vënë re dhe me sa e kam studiuar këtë çështje, rritja e kufirit martesës për femrat në këtë rast, në shoqërinë tonë, po dhe në perëndim, është e lidhur me faktin që martesa nuk është institucioni të cilin femra dhe mashkulli e mendojnë si të domosdoshëm dhe të pazvendësueshëm. Jo, kanë ca synime të tjera që kanë të bëjnë me shkollimin, me karrierën, me sigurimin e kushteve materiale, në mënyrë që martesën ta bëj sa më të adoptive dhe sa më të suksesshme. Kështu që rritja e kufirit të moshës ka të bëjë me problemet edhe sociale, jo vetëm biologjike, sepse shikoni çfarë po ndodh. Ndërsa seksualisht piqen më shpejt, martesën e realizojnë më vonë. Më vonë. Ndjekim momentin tjetër të komunikimit të Nisidës dhe Wendit. Në moshën që je ti, e konsideron veten në fillimin e adoleshencës, si e percepton ti veten tënde në këtë moshë që je? Atëherë, për mua, unë nuk do të rritem, më pëlqen shumë të jem fëmijë, sepse është pjesa më e bukur e të gjithë jetës, dhe në fakt, po ta mendosh, disa të rritur e harrojnë fëmijërinë e tyre dhe mendojnë se gjithmonë kanë qenë të rritur. Dhe asnjëherë nuk kanë pasur një fëmijëri dhe për këtë qortojnë fëmijët e tyre. Dhe kjo është pjesa, me thënë që nuk është pak e padrejtë. Mirë, ti e shijon moshën tënde, diskutohet. Sigurisht që ke dëshira për te gjërave që të mundsohen? A ke ti dëshira që do të realizosh me patjetër? A ke ti dëshira të mëdha? Po, apo shikon edhe mundësinë që kanë familjarët e tu për t'i plotësuar? Fillimisht unë shikoj mundësinë e familjes, sepse nga aty rrjedhin të gjitha gjërat, sepse unë nuk mund të kërkoj një gjë të pamundur, sepse familja ime nuk ka mundësi të blej një gjë aq të madhe ose aq të shtrenjtë në thonjza. A ti plotësojnë gjitha dëshirat ty familjarët? Mami veçanërisht ti plotëson gjitha dëshirat, kërkesat që ti ke? Mami nuk më plotëson të gjitha dëshirat mua, sepse disa mund të jenë edhe jo të mira, disa mund të jenë të mira. Pra ato që janë të mira, mami e shef të arsyeshme dhe mi plotëson. Studimi më i fundit që është bërë flet për shtyrjen e moshës së adoleshencës. Në fakt, Wendi në perceptimin e këtij studimi sigurisht të bën pjesë tashmë jo në një fëmijë, por në një adoleshente. Unë Wendin e shoh akoma të vogël, nuk e shoh adoleshente. A ka mundësi të ketë dhe kukla dhe të lozi vetëm me kukla dhe mos mendoj për gjëra tjera. Kjo është pjesa që unë dua. Keni frikë? Keni frikë? Çfarë është? Nuk kam frikë, absolutisht, sepse nuk është për të pas frikë, duke menduar për gjëra që e presin etj. Tani frikë për rritjen, po, në kohën që jetojmë, po, është frikë, sepse shoqëria i flas shumë për çdo rrezik, dhe për të mirën dhe për të keqen, prap kam frikë. Tash do pyes Wendin, po si t'ja bëjmë që ke mamin këtu, nuk mund të më thuash dot të vërtetën.
Atëre, do të thënë, e gjen mirë kuptimin tonë mami kur të këshillon edhe të jep praktika për jetën. Po, unë e gjej mirë kuptimin të mamaja ime, sepse ajo gjithmonë më jep këshill si mund ta zgjidh këtë situatë. Me pak fjalë e lirshme, pavarësisht se mami të mban afër vetes, ti gjithmonë bën atë që ti ke dëshirë. Me ca gjë. Frikrat më të mëdha për një prind në raport me të ardhmen pra të fëmijës së tyre, janë të shumta, apo jo, profesor? Sigurisht. Në çdo moment të fazës ku kalon fëmia. Sigurisht, ne jetojmë në një epokë tjetër, në një kohë tjetër, kjo koha moderne i ka këto rreziqet e jashtme, këto frikra dhe pasigurit që vinë nga jashtë dhe që e dëmtojnë sistemin e edukimit të fëmijëve të adoleshentëve në familje, kështu që është e domosdoshme që të bëhet një lloj bilanci, një lloj ekuilibri midis asaj që ndërtojmë ne brenda në familjen në marrëdhëniet me adoleshentët, me atë që na vjen nga jashtë si kundërproduktive asaj që e thyen ashtin e asaj që ne bëjmë edukimin. I dëgjova me vëmendje gocën, edhe të jemën, natyrisht shumë inteligjente të dyja, vetëm ka një problem, vajza me sa duket e ka të fort atë komunikimin natyrisht organik me të jemën, në një farë mënyrë merren vesh mirë, merren vesh me fjalë, me mend, me sy, me gjitha gjërat, me gjithë sistemi. Kishte kaluar problemin e adoleshencës, ishte ndërgjegjshme. Sigurisht, më vjen mirë që vajza kishte prirje për ta vlerësuar moshën, dhe kjo është një gjë e madhe që ka të bëjë nëse ne her pas here ose fëmijët i bëjmë më të vegjël ose i rriti me zor, i maturoj me zor. Jo, procesi i rritjes është proces gradual, biosocial dhe psikologjik, dhe ka nevojë që në gjithë të komponentë të rritjes së fëmijës prindit jetë një arkitekt i mirë që të di, jo vetëm nga themelet, kur e ka lindur, po vazhdimisht duke ngritur godinën edukative të formimit të adoleshentit, jetë i vëmendshëm, i kujdesshëm për të parë rupturat, çdimet, plasaritjet, rreziqet. Ndërkaq, edhe dëshira e vajzës për të qenë gjithmonë e vogël, tregon shumë, apo jo të gjithë adoleshentët mund ta kenë këtë mezi pritet që të rriten. Ka një problem pastaj këtu që në qoftë se do ta mbajnë fëmijën shumë në tutel, fëmia do mbetet fëmijë dhe nuk do rritet. Kështu që ajo ideja e vajzës që unë kam qejf gjithmonë të mbetem fëmijë, mund të jetë dhe rezultati i kornizës edukative që ka atje brenda. Vajza do rritet. Vajza do rritet dhe ne duhet të marrim parasysh që fëmijët na rriten nëpër duar. Dhe her pas here kur nuk merremi siç duhet me ta, themi si po si, ç'a ndodhi? Si më ç'a ndodhi? U rrit dhe ti se ke pasur vëmendje, ose ajo rritej dhe ti e trajtoje si fëmijë. Pra ideja në të dy pikpamjet, në dy kajet, edhe kur e rrit me zor, është e dëmshme, por edhe kur e mban fëmijë me zor, është e gabuar. Gjithashtu më e gabuar. Teknologjia që i ka bërë të varur adoleshentët. Kjo është pjesa e 4, komunikimi, sepse detaji i rëndësishëm ishte ky. Ndiqeni dhe ju. Qenë se folën për sekrete më herët dhe ti tregoi të gjitha sekretet e tua mamit. Do të ndarte një sekret me ne, cila është ajo kërkesa e fundit që ti ke bërë mamit edhe mami s'ta ka plotësuar? Që mbasi edhe ta plotëson tani me qenë se jeni bashkë. Atëherë, çfarë kam kërkuar mamit? Atëherë, unë mamit i kam kërkuar të më marrë një telefon, por e kemi diskutuar disa herë dhe mami më ka thënë që je akoma në një moshë delikate dhe nuk mund të kesh një telefon tani. A kanë shoqet e tua telefon? Po. Shumica apo të gjitha? Të gjitha. Kanë telefon? Po. Ke problem ti që s'ke? Jo, nuk është se kam dhe një problem. Gjithashtu ndihem e veçantë. Rreth e rrotull shoqet tuaja, plotësimin e kërkesave që i bëjnë fëmijëve të tyre, më krahasoni veten apo ju jeni një prind që shikoni vetëm fëmijën tuaj dhe nuk ndikoheni nga faktorët e jashtëm? Unë nuk ndikohem nga asnjë faktor jashtë. Unë thjesht jam korrekte dhe parimet e mia dua që të shkojnë ashtu si dua unë. Ndoshta mund të më paragjykojnë. Duash vajzën deri në moment që ajo të kuptoj se çfarë është rreziku, çfarë është pjesa e mirë dhe e keqe, dua ta ndjek dhe të jem afër asaj në çdo minutë, në çdo sekond. Okej, janë të rrallë adoleshentët që sot nuk kanë një telefon në dorë. Si e konceptoni dot?
në adoleshentën e sotme? Shiko, ky problemi i raportit të fëmijëve të sotshëm me teknologjinë moderne, digjitale, të komunikimit dhe përdorimin e celularëve, internetit, etj. është një fakt global që ne nuk mund të bëjmë edukatën e strucit që të mbyllim syt përballë këtij realiteti. Nuk ka rëndësi. Ja, fakti që vetëm në klasën e vajzës, vetëm kjo që nga kjo është pa telefon. Shikoni. Ose arritje e nisidës. Është pjesë e saj, është modeli i saj, është i ndërtuar, natyrisht duket që është në këtë terren fakti që me përqindje vetëm një nuk pas ka telefon, do të thotë që kërcet është një çike e sforcuar si situatë edukative. Unë kam parimin që ta arritjet e teknologjisë ne nuk mund t'i mohojmë dot. Do me thënë edhe njerë, po e them që mos bëjmë strucin kot. Fëmijët tanë, adoleshentët tanë, kanë telefona, komunikojnë, hynë në rrjete, shikojnë informacione të ndryshme tjere. Më lejoni ta theksoj. Unë nuk mund të them as është i mirë, as është i keq. I keq është kur përdoret në klasë me vend e pa vend, kur përdoret për qëllime të këqija, kur bëjnë lidhje të tjera që bjen prej e ngacmimeve të ndryshme, apo bjen në grackat e kujdiun e pedofilëve, të maskarejnëve, të njerëzve të rrugës, apo të grackave që ndërtojnë midis tyre, të dhunës, të bulizmit, etj. që janë fenomene negative që ndeshen sot. Po për këtë nuk e ka fajin teknologjia, nuk e ka. Se ndërkaq është dhe një mjet i rëndësishëm i komunikimit që ti lidhesh me fëmijën, dhe e meraqeve, se tani fizikisht jemi larg nga fëmijët tanë. Në kohën e sotshme ku jemi të dhënë pas punës dhe puna është të merrsisht raskapitse për njeriu, ti e ke vështirë kontaktin fizik. Bile ti kur vjen nga puna, nuk ka as kohën e nevojshme të prindërimit, se shkon e lodhur. Zonja mund ta ketë, se për shkak të komoditetit të punës si mund të ketë, po këtë të tjerë që janë me orë të zgjatura në punë dhe nuk arrin të bëjnë kontaktet e duhura për të krijuar atë hapësirën edukative të prindërimit në familje. Prandaj unë do të këshilloja, e rëndësishme është të mësojmë kulturën e përdorimit të fëmijëve të teknologjisë. Nuk i ndalojmë, do të gënjejnë ata që thonë, se do vejnë në internet, edhe po se lidhet i në shtëpi, do shkoj atje dhe do t'i hapi. Çështja është që ai të di që këtë mjet ta përdori për qëllime të dobishme. Qartë, profesor, kjo është dhe mosha e sekreteve, është momenti i fundit, e di që u zgjatëm pak, momenti i fundit se si ne duhet t'ju zbulojmë sekretet, është momenti i pëlqimeve që fillojnë tani në adoleshencë, i pëlqimeve që mund të kemi ndaj seksit tjetër, por gjithsesi sa duhet të jemi të hapur dhe me prindrit dhe prindrit ndaj nesh për të na rrëmbyer sekretin. Ndjekim në momentin e fundit të komunikimit. Çfarë sekretesh mund të ketë një vajzë në moshën tënde? Me mami. Tani, është pak i vështirë, sepse atëherë për shembull, çfarë ndodh në shkollë, mund t'i them mamit. Nuk të ka ngacmuar. Po. Ndonjëherë pyet dhe mami. Po, ndonjëherë pyet dhe mami dhe unë i them të vërtetën, sepse nuk më të gënjej maman time. Wendi e ka shumë bezdi kur unë e pyes për këto gjëra, dhe gjithmonë kjo është pjesa që ne kapemi gjithmonë me njëra tjetrën, se Wendi nuk i ka shef këto gjëra fare. Unë jam shumë kënaqur që kam një mama si ty. Kurse unë jam shumë e lumtur që kam një vajzë që po më nderon deri në këto momente, me nota të shkëlqyera, me çdo gjë dhe falenderoj për që ma ka shpërbler me mundin tim, domethënë, dhe them faleminderit. Emrin kush ta ka vënë? Emrin ma ka vënë gjyshja, që e pos shumë. Po gjyshin? Normale, po ka si gjyshi. Si t'u zbulojmë sekretin fëmijëve tanë? Qo, e para njerë që kjo moshë është mosha e vrulleve të mëdha, është mosha e përjetimeve shumë të thella, është mosha edhe e dashurive të para që t'jemi të vërë qofsh edhe në nivel platonik, të parapëlqimeve, tjere. Pra, keni parasysh të mos gënjejmë veten që adoleshentët nuk kanë ato marrëdhëniet e tyre, lidhjet e tyre, parapëlqimet e tyre. Kjo është bota sekrete e adoleshentit. Në përgjithësi, është një botë jo fort e lehtë për të deshifruar nga prindi. Për arsye sepse ka shumë tabu, ka shumë paradigma që e pengojnë, ka shumë distanca, varet si komunikon me të. Në fund të fundit, keni parasysh që kemi të bëjmë me fëmijën tonë që ka një autonomi, është një qenie tjetër. Në kuptoj, por duke që adoleshentët tonë thonë ajtë sa duan të thonë. Adoleshentët nuk i thonë kur ato të gjërat e tyre deri në fund. Për këtë mos kemi pikë dyshimin. Pikërisht edhe nga Wendi dhe të kuptua. Kuptua. Edhe ardhi zbulimi
rebelilimit, sepse natyrisht kanë, po në qoftë se ti nuk i hap një terren, që ajo ta thot një gjë që i ndodh ose tjera, atëherë nuk ke shanse ta zbulosh, ta deshifrosh atë. Kodi i tyre është i padeshifrueshëm deri në fund. Prandaj prindrit duhet jenë mjeshtra për komunikimin dhe për t'ju gjetur këtë anë adoleshentëve, duke ruajtur edhe pjesën që ka të bëjë me pavarësinë, me autonominë, aq të dozuar, se s'po them autonomi kështu të theksuar, por sidoqoftë në këtë sistem duhet jetë një lloj marrëdhënie e ndërtuar bukur. Profesor, ju falenderoj shumë për këshillat tuaja, për bisedën, se gjithmonë do doja të bëja edhe një sugjerim për gjithë prindërit, pse jo dhe adoleshentët mund ta lexojnë këtë libër, apo jo. Librin tuaj më të fundit, ky cikli nxënës, mësues, prind, pra një treshe që duhet të funksionojë më së miri, sepse vetëm kështu mund ta edukojmë shoqërinë dhe brezat tanë, apo jo. Të gjitha këto që thamë në këtë bisedë dhe shumë gjëra të tjera gjenden në këtë libër që unë e kam shkruar. Nga Tojena është dhe libër që profesori e kishte edhe në panair dhe ne e kemi promovuar aty, ndërkohë që prej marrjes së titullit mjeshtër i madh nuk ishim takuar. Tashmë kemi dhe një mjeshtër të madh dekoruar nga ish-presidenti Bujar Nishani. Faleminderit dhe një profesor. Me shumë kënaqësi do ta lexojmë librin. Faleminderit dhe ju që na keni ndjekur. Kalofshi bukur.